Jam një grua, 60 vjeçare e martuar, dhe atë punën në shtrat e kryej vazhdimisht me një djal 24 vjeçar. Por kur ma futi atë shkopin e ti, për herë të parë, tek zogu im, mendja me shkoj tek diçka që nuk me kishte shkuar asnjëherë më përpara. Përshëndetje të gjithëve. Historia ime e di që do i acaroj shumë komentues, sepse e di që nuk jeni mësuar të ndëgjoni një histori si kjo e imja. Nuk besoj që ndonjë grua e moshës 60 vjeçare, sikur unë, ka arritur që të bëj për vete dhe ta kryej atë punën në shtrat me një bukurosh 24 vjeçar. Para se të tregoj historin time, e kam një porosi për ata komentues që do më shajnë. Do ju them që ju nuk me interesoni, ndërsa ju që me përkrahni, duat ju them që ju dërgoj një puthje nga lark dhe ju pafsha në shtratin tim sa më shpejt. Po filloj që të tregoj historin time të nxehtë, që mos të ju marr shumë kohë shikuesve dhe në fillim po prezantoj pak vetën time. Unë jam një gjyshe 60 vjeçare. Pjesën më të madhe të jetës e kam kaluar jashtë shtetit. Jam gjyshe e tre nipave dhe dy mbesave, që i dua shumë. Burri im ka 12 vite që nuk ma kryen atë punën në shtrat. Jo që nuk me donë, sepse e di që ai me donë shumë. Por ai shkopin e mes të këmbeve i është plakur para kohe, dhe ka 12 vite që nuk i ngritet. Kemi provuar disa herë që ai të ma kryen të atë punën edhe me gishta, por e kemi lënë sepse unë nuk u kënaqja fare. Por unë, para 5 viteve, unë njoftova me një bukurosh 24 vjeçar, ku ai mi përmbushi të gjitha nevojat që kisha për shtrat. Do ju tregoj ta mama shtu se si e bëjmë atë punën në shtrat unë dhe bukuroshi im. Aq shumë kënaqesha me të dashurin tim, sa që nuk u ktheva në Shqipëri 5 vite për të takuar mbesat. Nuk mund të ndahesha nga i dashuri im që kam këtu jashtë shtetit. Vendin se ku jetoj nuk po ju tregoj, sepse kam frikë që me zbulojnë se kush jam, dhe unë këtë punën e mbaj shumë sekret. Ne si familje kemi shumë para, dhe kam bërë një jetë perfekte. Për burin jam kujdesur shumë gjatë gjithë jetës ime, por këto 5 muajt e fundit me është larguar dashuria dhe respekti për burin. Nuk po mundem që ta shoh as edhe me sy, dhe nuk i vë faj vetes për këtë gjë. E si mund të shikoj burin tim plak, kur e kam të dashurin e ri që më kënaq aq shumë sa që shkrihem e gjithë në shtrat. Burin tim e kam 73 vjeçar dhe jetojmë vetëm në shtëpinë tonë, sepse fëmijët i kemi të rehatuar me familjet e tyre në shtëpitë e tyre. Por tani, jam duke bërë një plan se si ta dërgoj burrin në Shqipëri tek djali i madh e ta heq qafe nga shtëpia që të flet çdo nat me të dashurin tim. Për fat të mirë, mua pleqëria nuk me ka lodhur fare. Jam 60 vjeçare dhe dëshira për ta bërë atë punën në shtrat me rritet çdo ditë e më shumë. Trupin e kam si të isha 30 vjeçë, dhe që kur kam filluar ta bëj atë punën me të dashurin tim, ka filluar që të më kthehet rinia. Kur burri del për kafe me shokët e vet, unë e ftoj të dashurin tim dhe atë ditë nuk mund të bëj asnjë punë shtëpie, sepse gjatë tërë ditës
numroj minutat, se kur do të vije ora e knajsis time. Pra, mendja me ri tek ajo puna me të dashurin tim. Një dit, po me bëhej ajo puna aq shumë, sa që I thoja burrit tim, ik dhe me del nga shtëpia, sepse nuk mund të të shoh duke mu sjellur në përkëm. Ik I thoja, sepse dua që të fshi shtëpinë. Por ai nuk doli, sepse ndjehej I lodhur. S'kisha ç't'i bëja, dhe ja dhash sa hapa gjumi në lëngun që po pinte dhe për 10 minuta e zuri gjumi. E thirrë të dashurin dhe I thash, eja shpejt sepse jam vetëm në shtëpi. Nuk ka vonuar shumë dhe erdhi. Nuk I tregova që burri po flinte, por e futa direkt në dhomën e gjumit dhe ja hoqa rrobat sikur ta kisha djalin tim. Ai kishte ardhur me atë shkopin të ngritur. Ja kapa me dy duar dhe kokën e shkopit që I kishte dalur në pa, ja lepia me buzë. Ja tundja shkopin aq sa mundja dhe shtrihesha në shpinë. I hapa shalet dhe I thoja, futë tani, por atë kam çunë të mirë. Ai asnjëherë nuk ja fillon asaj punës pa me lepir zogun tim ashtu si që dua unë. Mua kjo gjë më pëlqen shumë dhe më bën që të lagem. Pastaj ai u fut mes shaleve të mia dhe manguliti atë shkopin e tij deri në stomak. Unë vazhdimisht e nxisja atë që ai të manguliste edhe më fort edhe më shpejt. Sepse, ashtu jam unë, dhe ashtu ma kërkon zogu. Por edhe I dashuri im është shumë I shpejt, dhe e bëm tamam ashtu si dua unë. Kur ai e rriti shpejtësin, I erdhi që të derdhej për herë të parë, sepse zakonisht nuk ndalemi pa u derdhur nga tre herë rresht. Herën e parë, ai me mbushi zogun me atë lëngun e ti që rrithte nga shkopi I ti I njohë e I lemuar, e pastaj ja filloj për herë të dytë. Kësaj radhe, donte të manguliste në vithe. Mi hapi vithet me dy duar dhe shtiu fort atë shkopin e ti. Por unë djeva pak dhimbje dhe nuk doja që ta lejoja ta bënte aty. Shtrëngoja vithet e mia me sa fuqi që kisha, që mos ta lejoja atë të ma fusten nga mbrapa. Provoj ai tre herë rresht dhe nuk arriti dot. Pastaj I thash, eja ta bëjmë ashtu si ç'bëhet, sepse jemi kënaqur edhe me mirë dhe s'kemi kohë për këto lojra. Kësaj radhe, ai ushtri në shpinë, ndërsa unë hypa si për të dashurit tim. Mbajta shkopin e ti me dorë, e shikova mirë dhe unë gulita tamam aty ku duhej. Unë gulita në zogun tim dhe e futa deri në rrenjë. Fillova levizet e mia para dhe mbrapa, ndërsa mahesha tek gjoksi I ti. Nëse doni të ndëgjoni historinë deri në fund, bëjni video në like, a nëse nuk doni, bëjni subscribe.